Sa vjene më shumë fqinjyn, Italia po shprej interes që si përmarjet e tyre të operojnë edhe në tregun shqiptar. Ky interes u shfaq nga presidenti shoqatave më të mëdha të sipërmarrjes italiane, kryesisht ato të mesme dhe të vogla, gjatë një takimi me nënkryetarin e grupit parlamentar Tauland Balla dhe përfaqësues të tjerë të Partisë Socialiste në ambientet e kryesisë së kuvendit. Sipas nënkryetarit Balla, investitorët italian do të ndihmojnë në hapjen e vendeve të reja të punës, kryesisht në sektorë si fasoneria tekstile, në fushën e përpunimit të thelluar të produkteve bujqësore, turizmi dhe fusha të tjera. Ne i parashtruam gjithçka që ofron Shqipëria dhe gjithçka ka bërë të mundur qeveria e re në formë incentivash për të bërë të mundur ngritjen e fabrikave të vogla dhe të mesme kudo në për Shqipëri me qëllim krimin e vendeve të reja të punës. Kemi marrë garanci nga Konfimpreze që shumë shpejt një grup i madh investitorësh italian do të vinë jo vetëm këtu në Tiranë, por edhe në zonat zgjedhore që ne përfaqësojmë, me qëllim gjetjen e hapësirave të investimit për krijimin e vendeve të punës në këto zona. Jemi mjaft të motivuar dhe të interesuar për tregun shqiptar, pasi Shqipëria është një mundësi mjaft e mirë për sipërmarrjet e vogla dhe të mesme për disa arsye, si afërsia gjeografike, gjuha dhe kostoja e punës. Sa po të kthehemi në Itali, do të bëhet gati një delegacion që do të vijë në Shqipëri për të parë nga afër atë çka Shqipëria ofron. Sipas zotit D'Amico, vetë investitorët italian kanë shprehur interes të madh për zhvillimin e biznesit apo degëve të tyre në Shqipëri, pasi nismat programet e reja të qeverisë Rama kanë zgjuar interesin e tyre.